Përshëndetje miq dhe mirë se riktheheni në kanalin tim të YouTube-it. Sot do flasim për një sëmundje me natyrë autoimune. Bëhet fjalë për psoriazën, një sëmundje në të cilën organizmi dhe më konkretisht sistemi ynë imunitar në mënyrë të gabuar do të sulmojë konkretisht qelizat e lëkurës tonë. Por për të kuptuar më shumë se për çfarë bëhet fjalë dhe mënyrat se si dieta do të ndikojë për mirë ose për keq te kjo lloj sëmundje apo te kjo lloj gjendje shëndetësore, ju ftoj të ndiqni videon deri në fund. Siç thash në hyrje të videos, psoriaza është një sëmundje me natyrë autoimune, që do thotë sistemi ynë imunitar në mënyrë të gabuar do të sulmojë qelizat e shëndetshme të organizmit. Në rastin konkret do të sulmojë qelizat e lëkurës, të cilat si pasojë e kësaj do të fillojnë që të shtohen, pra të kemi një ndarje qelizore më të shpejtë dhe si pasojë të kemi një zëvendësim të qelizave të reja të lëkurës për një ritëm më të shpejtë se sa është e zakonshmja. Nëse për shembull do të duheshin 3-4 javë për zëvendësimin e qelizave të lëkurës, tashmë mund të duhen pak ditë, 3 deri në 7 ditë. Dhe kjo do shoqërohet me formimin e natyrës si luspa karakteristike të kësaj sëmundjeje, që në rastin më të lehtë do shoqërohet me kruarje dhe shqetësime të lehta, por në raste më të rënda mund të shkaktojnë dhe dhimbje. Madje mund të ndikojë gjithashtu dhe gjendjen emocionale për arsye se për disa persona mund të duket edhe si diçka jo estetike. Nuk është se është ndonjë problem shumë i madh shëndetësor në kuptimin e asaj se nuk është se ka ndonjë lloj rrezikshmërie të lartë, se sa është pikërisht fakti se mund të shkaktojë këtë lloj shqetësimesh. Shfaqet zakonisht në pjesën e bryllit të gjunjëve ose të skalpit të kokës, por nuk përjashtohet mundësia që të shfaqet edhe në pjesë të tjera të trupit apo të lëkurës tonë. Zakonisht tek adultët mund të shfaqet rreth moshës 20 deri në 30 vjeç ose 50 deri në 60 vjeç dhe ka edhe një natyrë disi gjenetike, që do të thotë se nëse keni familjarë të cilët vuajnë nga psoriaza, edhe risku që ju gjithashtu të keni të njëjtin problem është më i shtuar. Duhet të kuptojmë gjithashtu se është një sëmundje me natyrë kronike, çka do thotë se nuk është se ka ndonjë kur përfundimtare. Pra, nuk është se ekziston mundësia që të marrësh një mjekim dhe ta heqësh qafe për gjithmonë psoriazën. Sigurisht që ka trajtime, mjekime të cilat tentojnë lehtësimin e simptomave, të tipit për shembull përdorimi i kremrave të ndryshëm me përmbajtje zakonisht edhe të vitaminës D, por që nuk është se ka një kur përfundimtare. Në raste më të rënda mund të rekomandohet gjithashtu dhe fototerapia apo terapia me rrezë UV. Sigurisht që ka periudha ku sëmundja do të jetë më e qetë, pra nuk do të jetë aq shqetësuese, sikurse ka dhe periudha në të cilën sëmundja mund të përkeqësohet. Dhe zakonisht janë ato që njihen si triggers, janë disa elemente të cilat mund ta acarojnë më tepër lëkurën në situata të caktuara. Zakonisht gjatë periudhës së verës mund të jetë pak më e qetë si sëmundje për shkak se vepron rrezatimi i diellit. Në fakt, fototerapia rekomandohet gjithashtu në raste të rënda të psoriazës dhe konkretisht ka të bëjë me përdorimin e rrezatimit UV për trajtimin e saj. Duke qenë se është një sëmundje e cila ka në natyrë autoimune, pra vjen për së brendshme, mund të themi se dieta është një element shumë i rëndësishëm për qetësimin e simptomave të ndryshme. Kështu duhet të shmangen të gjitha ato ushqime të cilat konsiderohen si ushqime që shkaktojnë inflamacion. Ushqime inflamatore, siç është për shembull rasti i mishit të kuq dhe në produkteve të tij. Nuk rekomandohen as pak dhe do të ishte mirë që të zëvendësoheshin me produkte siç është për shembull mishi i pulës apo edhe produkte të detit, peshku. Në fakt omega 3 është një produkt ushqimor i cili rekomandohet shumë në qetësimin e psoriazës. Gjithashtu nuk duhet të konsumojmë ëmbëlsira apo produkte që përmbajnë sheqerna të rafinuar. Pra sheqeri i bardhë për shembull nuk rekomandohet për arsye se siç tham pra mund të shkaktojë inflamacion. E mira është që të shmangen gjithashtu ëmbëlsirat, pijet e gazuara dhe limonatrat e gatshme, pra çfarëdo lloj pije e gatshme e cila ka përmbajtje të sheqerit. Nuk rekomandohet as pak alkooli, i cili gjithashtu mund të çojë në acarim të psoriazës, pra shërben siç thash më parë si një trigger i saj. Ndërkohë rekomandohet që të konsumohen produkte të tipit perime, jeshillëqe, për shembull spinaqi, rukola, brokoli, por gjithashtu edhe fruta të cilat kanë antioksidant, boronica, shega, kivi, janë produkte të cilat do të mund të ndihmonin në qetësimin e psoriazës. Gjithashtu nuk rekomandohet konsumimi i produkteve fast food, ato të cilat përmbajnë një nivel të lartë të yngrynave të ngopura, yngrëna trans, apo edhe produkte të paketuara dhe e mira është që të zëvendësohen me vajin e ullimit. Por disa persona dhe gluteni mund të shërbejë si një trigger, pra mund ta acarojmë edhe më tepër psoriazën. Rekomandohet për shembull që të përdoren këto dritërat integrale të plota. Rekomandohet gjithashtu
siç e kemi thënë edhe tek video i probiotikëve, sëmundjet autoimune, duke qenë se do të ndikohen shumë edhe nga mikrobioma jon, pra pjesa e baktereve të shëndetshme që gjenden në aparatin tretës, do të ishte e mirë që të konsumojmë probiotik. Edhe ripërsëris që produktet të pasura me probiotik përfshin kefirin, kosin, turshit, është edhe pija kombucha që mbase akoma në Shqipëri nuk është shumë e njohur, por avash avash mbase do të filloj të kemi akses në treg edhe ndaj këtij lloji produkti. Rekomandohet gjithashtu që të kemi një konsumim të rregullt të ujit të bollshëm për arsye se do të ndihmojë në hidratimin e lëkurës dhe një element shumë i rëndësishëm i trajtimit të psoriazës ka të bëjë pikërisht me mbajtjen e lëkurës së hidratuar. Dhe kjo është arsyeja pse përdoren ashtu sikur se thash për trajtime dhe kremra të me përmbajtje të vitaminës D mes të tjerash. Gjithashtu, rekomandohet dhe konsumimi i arrave, bajameve, farave të ndryshme, pra arrave të ndryshme nëse ju shkon mendja për ndonjë znek, e mira është të mos konsumoni ushqime të pashëndetshme që nuk sjellin asnjë lloj përfitimi për shëndetin tuaj edhe për aspekte të tjera në fakt, por në vend të patatineve dhe gjërave të tilla, zëvendësojeni me një grusht me arra ose bajame ose ndonjë arr tjetër që është në preferencën tuaj. Dhe kjo ishte videoja për sot, një video e shkurtër që shpresoj t'ju ketë dhënë disa informacione të vlefshme për të gjithë ata të cilët mund të kenë probleme me psoriazën. Në qoftë se ju pëlqeu video, ju ftoj që t'i bëni like dhe ta ndani atë me miqtë tuaj, si dhe ju lutem mos u largoni nga kanali pa bërë subscribe apo pa abonuar në mënyrë që të mos u mbisni përditësimet e mia. Pa shëshimi në vitin e radhës dhe deri atëherë ju uroj të gjithëve shëndet të mirë.